Në nisje të fushatës zgjedhore, delegacioni i Bashkimit Evropian dhe ambasadat e vendeve anëtare të BE-s në Shqipëri dolën me një deklaratë të përbashkët ku kërkojnë nga aktorët të qëndrojnë larg klimës së tensionit dhe të respektojnë njëri-tjetrin. Në këtë moment ne kujtojmë rëndësinë e dialogut politik konstruktiv dhe i gjithëpërfshirës, siç ilustrohet veçanërisht në konsensusin e gjerë ndërpartiak që çoi në marrëveshjen e 5 qershorit të Këshillit Politik mbi reformën zgjedhore. E njëjta frymë duhet të frymëzojë një fushatë elektorale që bazohet në respekt të ndërsjellë, dialog dhe përmbajtje dhe zhvillohet në mënyrë paqësore pa retorik inflamatore ose gjuhë urrëtie. Delegacioni BE-s dhe vendet anëtare nënvizojnë se legitimiteti fituesit varet nga cilësia e procesit. Zgjedhje transparente, gjithëpërfshirëse, të lira dhe të ndershme dhe respektimi i rezultateve të tyre janë të rëndësishme për të siguruar legitimitetin e asamblesë së re dhe qeverisë së re. Ne kemi besim në të gjitha institucionet përkatëse shqiptare dhe aktorët politik për të vepruar në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe me vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Deklarata e përbashkët përfundon duke garantuar mbështetjen për misionin vëzhgues të ODIHR, ndërsa qytetarëve shqiptarë u kërkohet që të drejtën e votës ta ushtrojnë në respekt të masave anti-Covid.